Dokumentet nga institucionet shtetërore, të cilat i sigurojnë Nova, tregojnë se familja Mjallgove ka hapur një kompani të re për transport të naftës. Më 18 prill të këtij viti në regjistrin qendror është regjistruar kompania Point Oil Petrol. Pronar është Mark Point, e themeluar në vitin 1993, ndërsa pronari i saj është Sasha Mjallkov. Pas të Bestway Investment, kjo është kompania e dytë e Mjallkove që merret me këtë veprimtari. Lideri BDI-s Ali Ahmeti dhe Musa Xhaferi sot nuk u paraqitën në seancën gjyqësore kundër ish drejtorit të Drejtorisë për Siguri dhe kundër zbulim Slobodan Bogoevski, kundër të cilit kanë ngritur pati për ofendim dhe shpifje gjatë dëshmisë së tij para gjykatës në New York për rastin e Magjar Telekom. Në gjykatë erdhi avokatja Biljana Pavlova, para së cilës Bogoevski ka dhënë deklaratën e tij fillestare në praninë të një noteri, por ajo u thirr në ligjin dhe refuzoi të dëshmojë duke mbrojtur kështu të drejtat e klientit. Zëvendës ndihmës i sekretarit shtetëror amerikan Brian Hoyt Yee mendon se deklaratat për krimin e Shqipërisë të Madhe paraqesin vetëm një retorik të papërgjeshme, si janë në kontekst të fushatës politike dhe se nuk u duhet të dhënë një rëndësi shumë e madhe. Sipas tij, partitë dhe liderët në rajon janë të vetëdijshëm se deri në integrimin në BE nuk do të bëjnë ndryshime të kufive ekzistues.